Një atlet është një ndërmjetës e mirë, nga ana tjetër është shumë i njohur për gjithë sepse shpesh del t'i japë intervista, nga ana tjetër keni parë shpesh duke bërë hedhje spektakolare në format nga më të çuditshme dhe më kuadratike të mundshme. Indri Çullhaj do të bëhet në fakt është bërë gati dhe është në Skype dhe unë tani do ta mirpres në syrin e keq. Për ju që se dini akoma është kampion Ballkani tjetri, ka fituar, pritet unë harroj këto, 12 vjet kampion Shqipërie, edhe ka fituar 78 medalje të para, domethënë nuk di. Përshëndetje Indrit. Përshëndetje, si kalu, si keni qenë, mirë? Kemi qenë shumë mirë, në fakt, edhe së fundmi kuptova gjithë këtë, pas ke qenë gjeni, do me thënë, në lidhje me teknologjinë, i pa parë. Pak e vështirë më u lidhë, po e mësu më të ne pjesën e kësa së rejmi, mësu gjithë mund të uraf me njerëz, këshu që saj përshet, saj teknologjisë në këna mësu në erë. Sa do e thoja, këshu që ka ca njerëz, marri medalje ari për gjërat atjera, ca jam kampion Balkani, ca të tjerë merën me Skype. Indrit, më vjen shumë mirë që je pjesë e programit tim për sot. Uroj t'jesh mirë. Ne kemi kohë që të takojmë me njëri tjetrin. Jemi parë kështu shkarazi nëpër kryeqytet. Po kam vizuar, kam vizuar një gjë te Instagrami jot, që thua që je gati për rrugën për në Tokyo 2021. Çfarë është ky mohabeti i Tokios? Është vërtet edhe jemi tu përgatit për garat kualifikuese që tani do mba, një garë tani sa më shpejt është për 27 ditë që do bëhet në Hungari Grand Slam. Edhe janë disa gara për të shkuar tani për në Olimpiadë dhe unë jam 5 vende poshtë Olimpiadës, domethënë jam shumë më afër, thjesht do të më qenë i fokusuar edhe më qenë strikt tek ajo që ne po kërkojmë. Edhe me Olimpiada është qeshorin që vjen dhe dash Zoti me siguri të plot me vetë besim them që kualifikimin e kemi në xhep. Po edhe unë kam dalë pas së besimit të drejtë. Nuk e di deri më sot çfarë që un kam folur në intervista me ty, qoftë ku kemi qenë live po edhe me këtë Skype-in, gjithmonë duket sikur më ke kështu si me këmbë të mbar, sikur të ecin gjëra të mira, edhe kur kthesh të jesh kampion. Po vazhdo, do të kena fol bash, nga çdo gaj që kam marrë, kam marrë medalje, kam marrë synime të sakta dhe jo gjë. Një ditë në tregoj pak, jetojmë në kohë pandemie dhe kam përshtypjen, nuk e di për ty, por për të tjerët është shumë e vështirë që të ndjekin pasionet e tyre. Nuk di, ti thua që ke një regjim të hekurt edhe shpesh unë shoh në Instagram që ti poston, je gjithkohës duke bërë vrap në 5 të mëngjesit ose duke ngjitur në ndonjë mal. Më tregoj pak, përpos faktit që e di që ke regjim të hekurt, çfarë bën realisht për përgatitur për gjithë ato që folëm në lidhje me Tokyo në 2021-shit? E vërtet, llogarit, pjesën tani të karantinës që kemi kaluar për shkak të në shtëpi, kam pas palesën time që kam shumë afër këtu në Tiranës. Edhe më ndej ka shku direkt në Kosovë ku që imi ngrumbullu me gjithë sportistat e tjerë, domethënë të veçuar nga të tjerat me një numër më të pak dhe kemi bërë përgatitje serioze për shkak sa i përket garave. Nuk është se kemi lënë mas dore, po e di që na ka dobësu nga kjo pjesa e saj, po jo mua, për gjithë sportistat e botës, a kupton? Pasi ka qenë një situatë shumë e vështirë dhe stërvitjet tona kanë qenë të tre faze, do më thonë në gjesë herët, në vjetë, do më thonë në gjesë herët ishë në orën 6 duke pra punë, nga ora 10 deri në orën 12 kishim 2 orë gjuda dhe mas dite nga ora 7 deri në 9 gjusë kishim vetëm gjuda, do më thonë 5 orën ditë kemi pas strikt, do më thonë fokusum shumë tek ajo e jona, duke i fakt në dështarët, gabimet e tyre. Në fakt e për ju, pandemija, ne kemi mësu shumë, a gudon, kemi pa dhe me detaje kundështare, se herë tjera për shumë dhe i shifshin shpet e shpet, edhe u përgatis që më shumë, s'kishim kohë mi ndjek njënga një, këte për ju që kemi qenë shpia dhe sërvite, kemi ndjek më mjërë gjërat. Është interesante shumë, nuk di, unë kam parë filma i ndrit, që atletet apo këta që meren me spektakle apo dhe me balet, zakonisht konkurencen, gjenë forma për ta parë se që bëjnë në përprava kuinta. Ti, ke në një agent sekret që ke futur për të parë konkurencen se qa dhe stërvitje bëjnë? Shiko pak, unë paka shumë ku më grumbullohem me këto kampet olimpike që në grumbullohem federata botërore, aty do s'doj shikon këndër shtarët e tu edhe i fton me bo stërbiti me të, do më thonë i bën neshe me të gjatë ku, ose ti bën deshe me të ti i kupto se qëfar luftojnë ata, ose qëfar ku janë më të forna dhe ku janë më të dobe, dhe a i për shumë më tha doj që mund t'jeti zjutë që nuk mund t'atë rekote duftë në vetë, prap do detajt brumbja i kupton. Unë t'jap një shambë shumë shpejt anë me Azerbajxhani që ishte kampioni botës dhe dola neshe të tretë që kam bërë një neshe që në stërvitje nuk më vinte, e kërkoja që në vinte stërvitje me e pa edhe nuk më vinte. Rapa kampion e Europës e kërshkova me këte për neshe të tretë. Më tonë tjerë dhe ishën akoha më dobe se kërkishtë e më strongë nga dy të pjesa e garas kualifikuse. Dhe majmen që
nuk më ka ardhë në stërvitje, por nga ra më doli, edhe nuk dija se çfarë punonte. Para si që kisha pa do video, po është ndryshe video, është pa ndryshe ku jem, e përjeton nga asë. Ndodhë, ndodhë shpesh në fakt që nuk dim se çfarë ndodhë me kundërshtarin, na duhet të dim her pasere çfarë lëvizje duhet të bëjë, si shtashe pak më parë nuk duhet në thjesht muskuj edhe taktik për të bërë gjërat bukura, për që në kampion Balkani, po duhet dhe tru. Kështu që e më vjen mirë ndritë që ti shpesh ke tendencën për ta parë me syrin e mendjes, me syrin e tretë i themi ne, si jemi të syri keq këtu, për të parë se çfarë mund të bëj kundërshtari. Kështu që historia me këtë tipin e Azerbajxhanit më duket shumë interesante, po kam një pyetje tjetër, do të di, ka ndodhur ndonjëherë që të zihesh realisht me dikë keq që nuk e di kundërshtar? Ka qenë e vërtetë, ka qenë ministër për shkak të gjatë kohës që kemi duke bërë luftë, kam qenë me pikë para dhe ai gjithkohë luftonte ashpër edhe më shumë jo me bo sport, siç është për të bërë, për shkak të modhet hodha jepi dorën dhe kalosh mirë. Ai duke bëu atë gjestin që shif un jam më i fortë se ty, duke shtyje, duke zhyt me bryl poshtë ose me grosh ose me bu diçka, edhe un mendoj shumë qartë që ma ka gjuajtë, kam pa ajrin sy dhe po rritë serioz. Edhe un gjatë kohës tu lëviz tu punoj dhe afus me këtë mukta direkte pjesa mundës, ai sa sheval vitrën byt, ja fut teknika dhe health talk edhe ja kur marrom në Esja, ja bën vllajt, nuk e ai meritoi thash ai vetë kryti, son zbon asgjë, un thjesht po luftosha fort. Do ishte ishte serb në po? Serb, po edhe. Ka racizëm i drejtë në lojë të në këtë lloj? Në këtë lojë në sportit ka, unë që kam pa për shumë Azerbajxhant me Armenët nuk shkën mirë. Vilen sa jemi përgatit e kështu sërvitje në jeshtë në tukap, grupe të tyre në grupin tjerët edhe fudën të ndajnë. Qaj përket Serbis, me këto tonët nuk besoj që kanë, nuk sa i përket sportit nuk besoj që kanë. Do janë 2-3 kokra, po ato 2-3 kokra të njëri vetë nuk i lënë, i kontrollon. E kuptoj. Po jo, kur të jam përpara një me kur të thash a je zënë ndonjëherë vërtet, më përpos kur ke qenë duke u ndeshur tamam, them, domethënë jashtë lojës. Ka ndonjë herë që realisht të hasesh me dikë dhe të keni pas kontakt fizik? Ka pas, po është pak nuk më ka pas. Okej, po e themi s'ka pas. Çka ka ndodhur se? Këto i kam qenë. Po shoqë gjithmonë ti provokon dilla gjona dhe do të nxjerrësh diçka. Dgjoj, ka pas për shembull kur nuk shkoheshin mirë shërbime, për shembull kur dishim rrugë diçka tjetër edhe jo flisim për çfarë tani këtë edhe në fund fundit gjithmonë shqiptarë dalin fetimtar. Tjela raste. Ti i shkollë me 30 vetë? Si i shkollë? Ja, i shkollë me 30, i shkollë me 20. Dhe më të ndodhin të të gjëra. Unë vërej që zakonisht sportet, sidomos sportet e kësaj natyre që kanë të bëjnë ekskluzivisht me forcën, edhe pse në fakt në rastin tënd tash kanë të bëjnë me mendjen, po ka njerëz agresiv kanë përshtypjen shpesh. Por ne të pyesëm ndonë siguria është e plotë, këtë tipit sikur rasti që më tregove, ti për shembull kur del për çefin tënd diku, mund të hasësh me dikë që ke rraf për shembull në lojë, edhe mund të jetë agresiv ai. Ke mbrojtje si funksionon? Okej, okay, shkova, çdo sportist nuk lejohet me bëhet tjela gjese pasi, për shumë, ose një boksir, ose ne, për shumë me të fut në dorë, mund të shuat si vegl, zene që kemi një vegl të fort, a uton, edhe nuk në lejohet me bëhet tjela gjona dhe sa ishë në dohë diçka mundohemi me i shmangë me të mira, por po të vjen tjetër me të këput, tani unë zdo i, zë e thëmë pali në e gjëmë rrave, a uton, do bëve të mbrojtje. Mirë. Që do të pas shumë vetëm dhe shumë qetësi për çdo lloj rasti me të rënë jetë. Qetësi aty të karakterizon se je bricjap, i mendon gjërat analitike edhe ecën përpara. Indrit, ma të gotën që ke qenë, vazhdon? Kur shta ti të kanë gënje, kur të më e kam qenë të gënje. Ja, këtë bisha kam. Kanë gënje, të kanë gënje, aji foshtë, një laj, shumë foshtë. Besë nga qasë, nuk e folu për gjërat e tua personale, dhe thash, ndoshta sot me Skype-in Indriti do në thot në i detaj, lidi me qështet e zemrës. Pa tjetët, se përket qështet e zemrës, zemrëra kam për me kulli, jam i vetëm shqiptar që se ja kap kjo virusi, dash nga, se shumë se virusi ja kap njerëzit atë në gripë si eshte, i vetëm shqiptar që nga kap vetë në mugëm shem. Jo, më jam dhe shumë të një njërës të një, të gjithë me gripë të në të shpi, kjo është puna dhe kam zemrën top fare. Në rritë nuk duhet të ngacmoj për gjërat që se ke qef të klasës, shu që më vjen shumë mirë që ti gjithmonë sa herë që unë të ftoj, më je përgjigje pozitive në lidhje me emisionin tim, unë të uroj më të mirat. Edhe të vlerësoj shumë si sportist dhe si njeri mbi të gjitha, kështu që kam përshtypjen edhe në potatat e arshme do shihemi prapë njëri tjetrin. Patjetër. Andi nga Tokyo, të uroj shumë suksese. Shpresoj që para Olimpiadës, në moment që do marr atë ftesën që po Indrit Shullaj u shkualifikon në Olimpiad, do jetë diçka e madhe për ta bërë publike për gjithë komën shqiptar, se është një është e vetmja, është e hera parë që një shqiptar në sportin e xhudos kualifikohet me pikë. Ndaj do e bëjmë publike për gjithë njerëzit.
do të marrë studio atë atëherë dhe do kthejmë në një gotë. Ti s'para pi alkohol, po do të bëjmë të pishë një shotë. Po, të shkën gara ta, pëse. Një ditë falemderit shumë edhe kalosh ditë sa më të bukur sot. Falemderit shumë. Ciao, falemderit shumë. Mirë, lëm pasin dritin edhe karizmën që karakterizon edhe gjithë informacionet që në thotë lidje me sportin që ajo ushtron. Kështë që shka që përgatitëm për sot, nesër kemi të tjera detaje interesante edhe një tjetër tëftuar, deri atër, shihemi, ciao.